همین که باشگاه استوریش ندیدم نکنم تو موسکوی دایش بزنه بزن بدن دکنه ایسینه ماده چی نفعلی ایا Espela e o parceiro. Quando uma fala, se até a vir lembre. Hã? Espela é. Pulum, babé! Ai, o lume! E o lume! Chuma, bucur, se calma, assim com drastino. Espela é pulum, babé! Se os senhores não me desudissem, Jadji Martini. Boa, maduca, diz para cima, bomba! Por. No contar, eu pareço no chás. A të pami, është të më mbes në mamë për shumë ka. Të vishlit pëllumbe që kishin rënë në një kratë s'kesh bërësish. A, pa, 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 shpesh që kemi vrarë, të thëmë pun dinamiti, të kënaq, apo jo, Petro? Ndërsa ne nuk mund të shikonim pëllumbe të këpërpëllis një kratë në atë rjetë të natruar. Dhe i lëshuam. I lëshuam të fluturonin në hapësirat e kaltra dhe të lira me sqellit dhe detit. I dhe Jola. Tani do ta lëshoj. Gjyu i granatës dhe gurori e ti spulluan para nesh një libër historie krejt të veçantë, të shkruar në shkëmb. Deti, gjelbërimi, murët e thepisurat të gurores, të gjitha janë në fotografi. Për zbulimi yni vërtet, ishte burimi ujt dhe vizatimi i gdhëndur i tre valtarve në shpelën e ujt. Kaluar shumë ka, ne hymë në një gjitë mahniqëm. Joni blu dhe për balti të fshehën me zgjelbërimit, një kala. Papa, ta mam një kala, si në pralla, kush ka jetuar aty? Ali Pash të Pelena, Ali Pasha, Ali Pashaj. Ne kalonim nga një dhomë në tjetërën dhe papritur, Se ku të lindi mendimi, ta bunim Gjergji Martinin si Ali Pashaj, e një qalm të malë në kokë. Ashtu si që kemi parë në pikture. Jora, mba mënd porosit që të dhash. Mëski frikë, Gjergji Martini ka qenë pëllumbarist në marinë. Pastaj në nuj, do t'jemi bashkë për dore, nuk do t'le vetëm. Tani do të futem unë në botën e tyre dhe do të zbuloj tërë të fshetat e kalas. Kurorë në lullet e qira vajzës 12 vjeçara të verë, fyllin e marjotit të vogër që e rëmbe u dalga. Të gjitha do t'i gjej. Ja tani, më prit Ela. Sëri po bëhemi gati për t'iku. Pa ku, që fund i ri do t'a pushtoj tërsish mundjen ta? Ja, pra fëmi, sonde mendoj që t'a kalujem natër në këtu në anije. Anije? Po, pëse s'ju përqen? Jo, jo, mirë është. Tani, a reguloni plaçkat dhe e një të shofim në ardhë shpelën se ku do t'qojmë nesër. D'akord? Shpelën. Po, pra shpelën. E gjetëm shpelën. Si e gjetë? Do me thënë e gjetin Edi. Shpela e piratëve. Kushteti, kushteti se e gjetin? Nedi? Po zdo mund se këtiti ven mund
Pirat me shpata, e ashtu që lidhin syt, eh? Mirë, më pëlqen, më pëlqen. Aty të shkojmë, tek shpella e piratëve. Ja, ja tek shtaj. Nesër do të udhtojmë vetëm me varkë. Se cilit për jush do t'i bjerë që të përdor rremët. Prandaj, qlodhuni mirë, se nesër dita do t'jetë plot të papridhura. Ej, nuk është e letë t'u bësh vizit piratëve në shtëpinë e tyre. Hajde, natën e mirë dhe gjumë të mbërë. Këtë kam unë. Jo, unë e kam këto. E paratë i ndalë këtu sipë. Unë plësi për teje, osa që. Ato natë, një fjetëm në anje, se qka të veçanë gjumin ato. Lëkundër sikur jenë një djep të ma, apo në një kolovarse, ndërkoj që rëtheje, dygjohet lëkoqitja e valve të detit, sikur të shoqëron një muzikë e leht, e ëmbël. Por gjumir nuk ishte i qetë, piratët e famshëm na e prishën ato. Ne do të marshonim drejt vendit të tyre të fshehtë dhe do t'ju aprishim qetësinë shumë vjeçare. Dhe kjo s'është e lehtë për të bërë. Apo jo? Duhem plane të vërteta lufte, sulmi dhe mbrojtje. Po pastaj ne ishim krejt si të parë matosur. Gjesi nga gjeti në lundrime. Nga një, në shihnim se si shfaqe i parasyve tanë, plajë i bukur i dërmiut, me ata qirët e veqër, që duke ishen si ku naftonin për të shtrirë në rërën e tyre. Pam shtëpin e pushimit të puntarve, që ishte ngritur të kodrat me gjelbërim, bushur me rush dhe agrume. Shkon vendet e pisurët të mpret, tek të cilët ishte pothuaj e pa mundur të ngjitesha. Me vak po i afroshim shpellës e piratëve. Fondi rreth e qartë, duke i haqi shkret, ndërsa hyrja e vetë shpellës duke i aq i çuditshme sa s'mund ta përshkruaj dot. Si e veçantë të qarjes e saj, atë që në shkëmbin gjigantë. Ankë si po në apushton të përsëri. Do të takonin piratët aty? Po vërtej të gjikë, përshë ka që e tërë pushtu këtë shpel? Jora, kjo shpel është bërë e famshme pikërisht nga gojdhënët e popullit, nga legendat popullore. Diçka të vërtet në base ka në këtë emër? Se ajo ka një pozicion të tillë, të fshehur tamam për piratët. Çfarë u i ftohtë? E pra, pse shkoj t'i ftohtë ujë? Da që Martin,
Ky është uji i ftohtë se kjo shpellë ka burime të ëmbla dhe që e mbajnë të freskët atë. E po këtu kanë ituar vërtet piratët. Se kur fshihin, ku ta gjenin ujin për të pirë? Më në dush. Dëgjoni tash fëmi. Si thoni, keni dëshirë të bëni një shëtitje me këmbë nëpër shpellë? Po, po. Hajde. Çantën lëre këtu. Hopa! Me kujdes tani, do jepni dorën xhaxhit. Hajde. Bukur. Hajde më mbesk. Ashtu. Hajde, bjeko. Opa. Opa, leburush. Hey! Qa shpele? Qis ish ati lartë, zez? Zez fare. Sa bu shpele, në majë. Ja, fëmi. Ja edhe shpela. Hey! Shini qa gremi në thepisu që është kjo. Ku është? Në të djathtë të shpellës, me siguri përkërkon ndonjë mbishkrim. Babi, s'është më zhurë syri një skelet anije. Ka objekte arkeologjike këtu? Ju e patë edhe vetë. Shpella është shumë e madhe. Megjithatë, këtu janë gjetur copra amforash, skelete anijesh, speranca e objekte të tjera të vjetra. Kohrat kanë lënë gjurmë të tyre. Gjatë shekujve, ato janë gurorzuar dhe janë bërë njësh me shkëmbin, sa që është e vështirë të shkëputën. Më po, Jora që bë. Jora! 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 Nëse e gjejo. Ela, ma e fenerin? Për dhe dhe këta. Bjerë edhe këtë, edhe mos u largoni për këtë, ja? Jo, këtë jemi. Morë të vëshë apëm. Jora? Qa që Martini sa më të rëmba? Pse pandeve se të sulmuon piratët, e? Ja, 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 ashtu, po këtu shpele dhe është sirë dhe edhe kam frikë. Dhe gjo, Jora, kam enduar një të bëmi lojë. U, lojë, sa bukur. Po ku u futën këta? Neti! Bo, bo, duke të ardhën piratët! Ela! Këta janë robrit e mi! Pse? Me këta do të luftoj unë! Masu largoni, masu largoni. Ku shkoni me shtupën e furusa? Largoni, jamë të zgjuarin. Po zot trando, ta. Po kjo ishte. Ta tash ti, dalim nga shpella, vë maskat edhe zhytemi. Shpejt. A, po ne haruam piratët. Ku janë ata? Nëse janë larguar në thellësitë të shpellës, përse nuk kanë lënë ndonjë gjurmë të shënjes së tyre? Për shembull, një tulpi të vjetër, një dorez shpate, apo ripin e zi që mbulonte njëri syn të tyre. Në pushime tonë ndodhi një çudi, detina pa fush, shpella shtëpi, por sa zbardhën qezit e qeshur e vrapon, me zagosh e shkambi të fshejda t'i zbulon. Vrapon, vrapon, Neti dhe Jora. Në nuja to të notoj, sekretet e deti, bashkë t'i zbulon. Vrapon, vrapon, Neti dhe Jora. Në nuja to të notoj, sekretet e deti, bashkë t'i ja edhe shëtitja në nëmujshme, mbaroj. U kënaqët me zhytet që bëtë? Shumë, kënaqët. E po mirë, tani të thami pak ke këshkëmbi, e të përgatitemi për të këtyrë.
Mirë? Ej, shikoni një shishe! Letër? Po, një letër. A dalë të shohë një. Sëta letër, po. Dishë të shohë shumë. De are free. Është shkruar nga një fëmijë. Dhe fëmijët merën vesh me njëri tjetrin kudo që të jenë. Dear friend. I dashur shok. You that will find this letter. Ju që do të merë një këtë letër. Would like to become my friend boy or my friend girl. Do të jetë shok ose shoqja ime. My name is Annie. Emri im është Annie. And I am from Denmark. Unë jam nga Danimarkë. I am 12 years old. Edhe unë jam 12 vjeç. I like very much. Unë pëlqej shumë. Cile duhet kjo? Jerry's Akers. The sea. Më thëmë kushime të deshë. Po. I have desire to meet friends from the countries and to talk with them. Unë dua dëshiroj të kemi miqë. Dëshiroj të kemi miqë në gjithë botën. Të takohem me ta. You that will find this letter in the sea. A ju që do të shoh këtë letër. Do të marrë këtë letër në det. Fill out your message for reading. Dërgoni mesazhin në shkrim, shkruani dhe ju domethënë mesazhin. Other children of the world. Lexoj edhe fëmijët e tjerë të botës. Sa lexojnë fëmijët e tjerë të botës. Any Jerickson from Denmark. Any Jerickson nga Danimarka. Jora, çfarë po bën? Po e shkruan letër mamit, ka marrë mallin duket, a? Jo, jo, nuk e kam për mamin. Po, i dërgoj tu një letër gjithë fëmijëve të botës, ashtu si letra e imit. E pra fëmi, unë mendoj se këto pushime kaluan shumë mirë. Nisën me një pëllum që s'dihet se ku ka shkuar dhe përfunduan me një shishe që nuk mban brenda letra piratësh, por letra fëmijësh. Unë për vetën time jam shumë i kënaqur, nuk e di ju, keni mbetur të kënaqur apo jo? E di Xhaxhi Martin? Kur vish në Tiranë? Ah, do të më futesh me në shpellën e di. Jo, Xhaxhi Martin, jo, ku ka shpellën në Tiranë? Vish në Tiranë? Po. Lutim mamën që vitin tjetër na lë prapë pushime. Po se këto janë pushime, jo ato që thon. Rri 5 minuta në det, shtriu në rër, ktheu nga dielli. Kujdese mos mbytesh, kujdese mos digjesh. Mos shko larg, mos u zhytë, mos u fut pa le. Tjera, e të tjera. Pra Xhaxhi Martin, si thua, do vish apo jo? Do të vinë ti. Pa tjetër që do të vinë. Dhe do të qojë për sërinu për shpela, se ato janë aqë shumë. Se ato kanë aqë histori, sa nuk mjafton një natë e tërë dimri për t'i treguare. E jo mësot që Jora po u dërgon letër të gjithë fëmijëve të botës. Në pushime